Një ngjarje rënd ka ndodhur para dreke në qytetin e Shkodrës, ku ka humbur jetën një elektriçist që mirëmbante sistemin e ndriçimit të qytetit. Sipas policisë, rreth orës 10:05 minuta, shtetasi Sh.Dekovi, 54 vjeç, banues në lagjen Qemal Stafa, punoi në si sektorit të ndriçimit në bashkinë Shkodër, gjatë kohës që ka qenë duke punuar për riparimin e ndriçuesve të rrugës në lagjen 10 Korriku Shkodër, ka rënë në kontakt me rrymën elektrike dhe përpasoj ka humbur jetën. Grupi hetimor vion veprimtarin për sqarimin e rrethanave të këtij rasti, bën të ditur policia. Sh.Dekovi, krye familjar dhe baba i dy fëmijëve, kujtohet nga punonjësit e bashkisë dhe të OSHE e Shkodër, si ndë njerëzit e përkushtuar për punën dhe mjaft komunikues me shoqërinë. Duke uruar që të mos kemi në asnjë rast ngjarje të tilla tragjike, të vënë një çenull i shpreh ngushëllimin familjes Dekovi për humbjen e njeriu të saj të dashur.